Jemi në datën 20 mars edhe sot nis një vit I ri astrologjik, sot fillon shenja e dashit edhe të gjitha ata personat të cilët kanë ditëlindjen sot gëzuar edhe kalofshi sa më bukur. Ndaj ne parashikimin e horoskopit për 12 shenjat e horoskopit për ditën e sotme e kemi marrë tashmë nga Meri e cila është kaq shumë e dashur nga një pjesë e mirë e njerëzve të cilët besojnë në astrologji, I jep këshilla, por ju tregon se cilat janë fushat në cilat duhet keni kujdes gjatë këtij viti të ri astrologjik, gjatë kësaj periudhe dhe fushat në të cilat jeni të favorizuar. Për më tepër ndiqni parashikimin e yjeve. Fundjavë të bukur, 3 ditë të mirë, 3 ditë të paqë, 3 ditë të shëndetshëm për të gjithë. Ky mund të ishte urimi në fakt, jo vetëm nga ana ime, por nga ana e të gjithëve. Siguria e vetes, siguria e shëndetit, siguria e njerëzve tanë, shërbimi, dashuria, qetësia, paqja dhe njëkohësisht durimi që është kryesorja në periudha të tilla. Durim duke qenë që Venusi vazhdon të jetë edema dhe do të vazhdojë të jetë deri në fundin e muajit. Sot kemi nisjen e ciklit të ri diellor, në lëvizjes së vitit të ri astrologjik. Jemi zgjuar dhe kemi filluar fundin e javës dhe ditën e premte me diellin tek dashi, kështu që të themi gëzuar ditëlindjes së njësë dashit. Lëvizja tjetër e rëndësishme që do të kemi është kalimi I Saturnit në datën 22 tek ujorët, gjë që do të shënojë hapat e para, po shijen e parë, që do të jetë provizorisht në fakt se do ta kemi deri nga mesi I korrikut dhe do të kthehet në lëvizjen në të kundërt dhe do të vazhdoj lëvizjen aty për të kthyer te bricjapët nga shtatori dhe deri në datën në të drejtë dhe deri në fundin e vitit të 2 të dhjetorit do ta kemi te bricjapët përsëri. Në 2 të dhjetorit largohet përfundimisht. Megjithatë, I kthemi lëvizjes që ndodh tani në datën 22 të marsit, që është një shije e parë asaj çfarë presim. Ky Saturn do të nxisi, do të na kalojë më fakt, do të na nxisi për gjetjen e zgjidhjes apo të riformatimit të një rutine më normale dhe më afër asaj që ne dëshirojmë dhe që duam. Kemi një hëndërret e dashit në datën 24 që për mua është shumë e rëndësishme sepse do shënoj një formë realisht atë që duam në datën 22, ta kemi të arritur apo të qartë në një formë apo në një mënyrë tjetër në datën 24 të marsit. Mos ta harrojmë që deri në ditën e sotme ankthi dhe stresi dhe frikrat apo fobit apo problematika e shëndetit është përparësi dhe është kryesore që dominonte të gjithë na. Në datën 22 me 23 janë 2 ditë paksa të vështira që do të kërkojnë në fakt qetësinë maksimale dhe kujdesin maksimal, sepse kemi bashkimin nga njëra kemi bashkimin e planetit të fatit me Marsin te bricjapët, gjithashtu të kemi dhe bashkimin e Marsit datën 23 me Plutonin që nuk është as pak ditë e lehtë. Kështu që të kujdesshëm me shumë qetësi, me shumë durim, me shumë tolerancë në familje për të minimizuar çfarëdo lloj vështirësie tjetër që mund na dalin në një mbi këtë ose në këtë situatë që është në vetvete nga më të vështira dhe nga më të pakonceptueshmet për të jetuar të paktën nga ne apo nga të gjithë njerëzit. Pra edhe një herë kemi nga data 9 e marsit deri në datën 20 shtimi dhe rritja ankthit, nga data 20 deri në 22 duket sikur kemi stand-by, kemi shpërthim 22-23 dhe në 24 mos ta harrojmë që do fillojë regresi I problemit dhe njëkohësisht shtimi I optimizmit dhe zgjidhja në një formë dhe në një formë tjetër zgjidhja e problematikës do të na japi shenjat e para që në datën 24-25 të marsit. Kjo për sa I përket hyrjes dhe periudhës, ndërsa konkretisht për shenjën e dashit, u themi gëzuar ditëlindjen përsëri, të gjithë të lindurit në shenjën e dashit, të cilët e fillojnë fundin e javës me diellin tek vetja sot, që në pikë të mëngjesit, kështu që ky fundjavë ose ky 3 ditësh do të jetë me diskutime serioze, në fakt do të jetë me diskutime të mira. Jeni iniciator, shumë nga ne kanë syt nga ju për të gjetjen e ideve të reja apo formave të reja. Mbështetuni dhe shfrytëzojeni këtë 3 ditë për të diskutuar mbi ide të zhvillimeve tuaja praktike dhe profesionale. Ndërkohë, do të duhet të jeni shumë të kujdesshëm me tonacionet tuaja në familje. Për sa I përket të demave me riorganizim të gjërave dhe të planeve apo të diskutimeve në shtëpinë tuaj apo në mënyrën se si duhet të organizoni kohën tuaj për ditën e sotme. Ndërkohë, nga nesër dhe pas nesër duket sikur nevoja për ndryshim është shumë e madhe. Ndiqni instiktet, jini vetvetja por pa hyrë në hak të tjerëve. Kjo është këshilla ime por deri në datën 23 dhe eksaktësisht do maksimumin e vëmendjes në datën 23.
Për sa i përket binjakëve, do të duhet edhe binjakët të shfrytëzojnë inteligjencën e tyre për të gjetur ide të reja apo riorganizim të ideve që kanë pasur në mendjen e tyre për zhvillimin ekonomik gjatë traditës dhe duhet shfrytëzuar maksimalisht që ato çfarë keni në mendjen tuaj të shkruani dhe të diskutoni apo dhe hapat konkrete të filloni t'i organizoni. Edhe për binjakët do thosha që është e thjeshtë që të jenë vetvetja, por në rastin konkret do të ndihmonin shumë edhe me ngjyrat që keni në mendje apo pozitivitetin që do keni në mendjen tuaj, ta ndani me njerëzit që u rrethojnë në ambientet ku ndodheni. Vim te gaforia, të cilët kujdesi kryesor në datën 23 është lehtësisht e fokusuar tek qetësia juaj, tek ekuilibri juaj emocional, te sistemi juaj nervor. Kështu që bëni ç'është e mundur të ruani me patjetër qetësinë në familjet tuaja. Çështjet sociale dhe profesionale do të jenë impenjime në diskutime apo tematik në diskutimet tuaja, ndërkohë që do të duhet jeni racional, po të minimizuar në argjimet tuaja për sa i përket pjesës së xhepit dhe të kontrollit të ekonomisë tuaj. Kalojmë tek luanët, të cilët ankthin dhe stresin do të duhet ta kontrollojnë. Mënyra se si do të reagoni në drejtim me çfarë frikash apo emocionesh do të keni do të përcaktoj edhe ngjyrën në ambientet tuaja familjare. Edhe pse mos të harojmë që për luanët në këtë periudhë është diskutuar dhe është thënë që do të duhet të jenë pak, shumë pak në shërbim të të tjerëve, pra të jenë pak më të gjerë, pak më tolerantë dhe të kenë sy tek njerëzit që duan. Kjo për sa i përket këtij tradici, nëse e bëni këtë, buzëqeshja nuk do të mungojë në fakt datën 24-25 edhe për zhvillime të rëndësishme tuaja për sa i përket hapave rutinës apo të përditshmes tuaj. Kujdes maksimal për në njerëzit tuaj ditën e nesërme në fakt, në datën 21 të muajit mars dhe shumë pak në tonacione në datën 24. Vim tek virgjëresat, të cilat do të ishte mirë për të kaluar sa më mirë të fundin e javës, të merrej sot me çështjet me shtëpinë e vet, me pamje, duke u marr qoftë edhe me detaje, duke e bërë ambientin pak të bukur, ose duke u marr konkretisht me arritimin, sepse gusto kanë, shije kanë dhe shuhen për këtë gjë, ndërkohë që nga dita e nesërme dhe pastaj mund të merren me pjesën si cilësinë e ushqimit, me ndonjë dietë, me gjëra që kanë të bëjnë me atë çfarë duan të tregojnë në jashtë vetes së tyre dhe njëkohësisht edhe për të ndihmuar dhe cilësinë e ushqimit të njerëzve të familjes. Ushqimi do të jetë një tematik në fakt që do t'i përkasë virgjëreshës deri në datën 24 të muajit, kështu që derisa të vijë ere, merruni me ato korrigjimet e fundit që duhet të bëni në mënyrën se si funksiononi apo se si do të dëshironi që të funksiononi. Është shumë e rëndësishme të mendoni që ajo çfarë vjen bazë kësaj do t'ju gjej në vijë të parë dhe në front të parë. Kështu që për lëvizja, kooperime apo bashkëpunime profesionale do të duhet edhe virgjëresha të fillojë të mendoj apo ti organizoj mendimet, se pavarësisht se në momentet që flasim është pak e vështirë të veprohet ose çdo veprim ka kosto të lartë deri në datën 24, më falni, mbas datës 24 do të kesh probleme shumë të mëdha. Kështu që organizoni agjendën apo mendimet apo planet tuaja për se si do të veproni mbas datës 24 të marsit. Vim te peshorjet, të cilët si prioritet kanë për të marrë me veten, me fizikun e vet, kujdesi do të jetë maksimal tek ju. Në fakt duke vazhduar nga dita e sotme deri në datën 23. Në 24 pastaj do të duhet që të mblidhni veten, të kontrolloni ku jeni, ku s'jeni, pa egzageruar në asnjë gjë, dhe do të duhet të merreni me çështje që përkasin profesionit apo ekonomisë tuaj. Me Venusin te demat në familje të vet, pjesën e suportit dhe mbështetjes së të tjerëve do ta keni maksimalisht. Vim tek akrepat, të cilët do të duhet të ruajnë qetësinë, të ruajnë kontrollin. Venusin e kanë ballë për ballë, gjithashtu hyrja e Marsit me Plutonin në familjen e Briciapët, në një familje shumë të rëndësishme për ata, është shumë e rëndësishme të merret në konsiderat për të ruajtur emocionet dhe për të ruajtur mënyrën se si do të funksionojnë. Kjo pjesa gri apo humbja e durimit është nga mendimet e para apo është nga konstatimet e para që bëhet për akrepat në këtë periudhë. Shumë pak durim akoma, do të keni mundësira përsëri që t'jeni aktiv, t'jeni në vit të parë, t'jeni drejt në luftë për të arritur objektivat tuaja profesionale, kështu që shumë pak akoma durim. Kjo e barazpesh me pjesën se durimi juaj do të ketë, nëse do t'regoni të durueshëm, do të ketë qetësi në familje. Nëse jo, do të ketë çekullime, do të ketë ekuilibër në pjesën e njerëzve të tjerë, kështu
kështu që zgjidheni dhe vendoseni se si do të rregulloheni. Ndërkohë që për zhvillimet e plane profesionale, kam bindjen që fundi i Marsit, ose më saktë me kalimin e Marsit, planetit të veprimit, teksa me Saturnin bashkë tek ujorët, pra Marsit do ta gjej Saturnin tek ujorët, do të bëjë që të merrni shumë seriozisht edhe statusin tuaj, kështu që do të keni mundësira jo vetëm për xhepin, por edhe për emrin ose atë që doni të përfaqësoni në shoqëri, mbas datës 29 marsit të 2020-s. Vim tek shigjetarët, të cilët me çështjet e ekonomisë dhe impenjimet e ekonomisë apo të profesionit janë ato me të cilët do të merren gjatë ditës së sotme, të nesërme dhe në vazhdimsi në fakt do të vazhdoj si impenjim deri në datën 29 të marsit, ndërkohë që për sa i përket pjesës së fizikut apo kujdesit, familja do të jetë mbështetjen totale të tyre apo mbështetje absolute, do t'ju japë mundësinë edhe për qetësinë, edhe për dashurinë dhe për çfarë keni nevojë. Një ndjesi e ngrohtë dhe mirë do të jetë ajo datës 22 gjatë orëve të paradites, për sa i përket mënyrës se si do të ndjeni, por njëkohësisht edhe të kuptoni jo vetëm rëndësinë, por edhe dashurinë që ka familja për ju. Vim të bricjapët, të cilët do të duhet të jenë totalisht të kontrollueshëm në veprimet e tyre praktike, profesionale, në iniciativa dhe në zgjedhjet apo zgjidhjet që do të duhet të japin situatës. Sidomos ditën e diel dhe ditën e hënë. Është shumë e rëndësishme të dielën dhe të hënën të mendoni vetëm veten, vetëm çështje që përkasin fizikut tuaj, vetëm çështje që janë prioritet për ju. Mos u merrni me askën tjetër dhe me asgjë tjetër. Nga e marta dhe në vazhdimsi do keni mundësi të merreni edhe me të tjerët. Edhe njëherë, mos kaloni limitin në asnjë gjë duke nisur nga dita e sotme deri në datën 24. Vim tek ujorët, të cilët në ditën e sotme dielli tek dashi do të nxjerrë prioritet çështje që përkasin familjes së tyre në fakt. Në datën 22 Saturni vin tek ju. Kam një 3 vjet që flas për të pjesën e Saturnit tek ujorët si për të parapritur çështjeve, kështu që besoj dhe shpresoj që të keni bërë kontrollet e duhura, të keni siguruar shëndetin tuaj, të jeni mësuar të ushqeni shëndetshëm, që me këtë Saturn, nga ky Saturn më saktë, të merrni atë çfarë meritoni. Status, struktur, emër, pozicionim, pushtet në formën më të mirë dhe më të pranueshme, më të ngrohtë për juve. Pra, të mos i merrni anët negative, po t'i merrni më të mirën që ka për dhënë ky Saturn. Kështu që shpresoj që ta keni bërë, dhe nëse nuk e keni bërë, këtë ditë është momenti që të merreni realisht për të siguruar fizikun, për të stabilizuar të pjesën e materjes së trupit tuaj dhe për të qenë të gatshëm për hapat që do të vinë, se është një periudhë goxha e gjatë në fakt, duke menduar që do të jetë gjysmë viti si vjet dhe 3 vitet në vazhdimsi, kështu që do keni shumë kohë për të siguruar dhe për të arritur objektivat në statusin tuaj socialo-profesional. Vim dhe tek peshqit e të fundit, kanë në Mërkurin tek vetja që në datën 16, do të bëj hyrje tek Neptuni për pak ditë, Neptuni vazhdon të jetë aty, u largua dielli, por kjo mbarua periudhën e ditëlindjes tuaj, por kjo do të thotë që do të mungoj diell në mendimet tuaja, edhe pse luhatja e emocionit do të jetë karakteristik për ditën e sotme dhe ditën e nesërme gjithashtu. Do të ndryshojnë çështjet ditën e diel dhe ndërkohë gjërat e mira apo lajmet e mira apo pozitivitetin do ta keni shumë të prekshëm dhe shumë afër jush nga data 25 e muajit mars. Venusi te Dema në fakt është një vendosje e cila do t'ju ndihmojë shumë për sa i përket mënyrës se si ndjeni në raport me dashurinë, në çfarëdo lloj raporti që t'jeni, si familje, si raporte intime, si lidhje normale, pra kjo ose nga dashuria e familjes në të tërën e vet. Kjo është një armë shumë e fortë për ju, për të ruajtur ekuilibrin emocional dhe për të mos u deprimuar dhe për të mos u rrëzuar. Ndërsa për sa i përket çështjeve praktike, këtu na duhet kontroll. Në fakt, kontrolli do të vazhdoj edhe më në brendësi. Kontrolloni xhepin pa egzageruar në shpenzime dhe në argjime, dhe kjo do të jetë këshilla ime që do të vazhdoj edhe përtej marsit. Edhe njerë, durimi është këshilla e vetme, e cila duhet të jetë duhet merret parasysh nga të gjithë deri në datën 24 të muajit mars. Fundjavë të qetë, fundjavë të paqë, fundjavë të shëndetshme.